Kampi për emigrantët në Gjadër do të hapet më 1 shtator dhe testi i parë nga inxhinierët ushtarak për të hapur vetëm një pjesë të qendrës së pritjes së emigrantëve në Gjadër do të bëhet më 20 gusht. 500 persona përfshir policinë, karabinierët dhe policinë financiare, të cilët do të duhet të sigurojnë funksionimin e protokollit të Shqipërisë, është planifikuar të vinë në Shqipëri më 20 gusht, raporton La Repubblica. 45 oficerët e parë të policisë italiane presin të nisen drejt Shqipërisë në datën 20 gusht. Kontingjenti i parë fillimisht për të monitoruar ndërtesën e zbrazët në Gjadër dhe më pas emigrantët e palishëm. Në Shëngjin duhet të garantohet identifikimi i thelluar i emigrantëve të sill pas klasifikimit të parë, i cili do të bëhet direkt në anijet ushtarake italiane. Ndërkaq së bashku me kontingjentin e parë të emigrantëve në Gjadër vijnë edhe rregullat që ju kërkohen atyre të zbatojnë për të shmangur problemet me vendasit. Këto rregulla konsistojnë në sjelljen e tyre me gratë shqiptare dhe me vendasit në përgjithësi, të cilët përshkruhen si një popull modest, mikpritës e tradicional. Shqiptarëve nuk u pëlqen të nëndërsohen, mos u paraqitni kurrë me një qasje superiore. Shqiptarët janë një popull modest, prandaj lakuriqësia në publik nuk është e mirë se ardhur. Shmangni shoqërimin me gratë shqiptare në kontekste të ndryshme dhe në mënyrë të jashtëzakonshme. Në Shqipëri është një shoqëri më konservatore, sidomos në veri të vendit. Burri që e sheh gruan e tij duke u takuar me një burr tjetër mund të reagojë keq. Shqipëria është një vend shumë i sigurt, nuk ka krime të vogla, nuk ka vjedhje, nuk ka grabitje, nuk ka ngacmime seksuale, prandaj shmangni qëndrimet e mosbesimit. Në Shqipëri nuk ka fanatizëm fetar, pavarësisht se është një vend me shumicë të besimit musliman, mbi 50% e popullsisë, ekziston bashkëtesa fetare. Manuali i dorëzuar gjatë kursit të trajnimit për burrat dhe gratë që do të dërgohen për të menaxhuar kampin për emigrantët në Gjadër, parashikon që nga mënyra se si të vishen e deri si të pinë kafen, është publikuar nga Gazeta Italiane.